Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja si ta përdor rozmarinën kundër rënje së flokut. Këtë bimë shumë ere kemi pasur në dorë, për nuk e kemi pasur djenin se mund të ndihmon të edhe kundër rënjës flokut. Rozmarina si që ka në quajtur qytetrimet e rëshme romake, ka qenë e një orë si një bimë shëruese dhe në kohët e lashta ishte përkushtuar përëndis a fërdita. Rozmarina ka efektet të dobishme në lëkur. Ajo përdoret edhe industri në industrinë e kozmetikës si një pastrues për lëkurën. Ndihmon në bajti e fytyrës sa më të freskët, por edhe me shkëlqim. Rozmarina jo vetëm që i bën flokët uaj të duken më të butë, por në të njëjtë në kohë stimulon në rritjen më të shpejtë të flokëve. Ajo ndihmon në zbutjen dhe në forcimin e flokve si pas ekspertve, ndihmon edhe në rikuperimin e flokve të dëmtuar. Për të bërë të recet me rozmarin, duhet të ndishtë një të hapa. Kombinoni dy luk gjedhe me gjithet të thadat të grira të rozmarinës në 300 ml ujë, më pas e përzjeni për të fituar trajten për flokën tuaj, duke filluar nga fundi dherit e rënja e flokut e për hapë një atë. Kjo përzjerje shumë e lehtë të prandaj, edhe nuk do të keni nevoj që ta largoni me vështirësi, pas i largohet në mënyrë shumë dhe thjeshtë. Vlera dhe përfitimet të rëzmarinës janë gjithashtu të larmishme. Rëzmarina përmban efekte mjaftë mira edhe në shëndetin tuaj. Ndaj ekspertët e ka në cilësuar atës i një përbërës mjaftë mirë për shëndetin e përgjithshë. Përveç efekteve që ka edhe në rritje në shëndetit të flokve, ajo përmban edhe një element mjaftë mirë edhe në shëndetin e trurjet. Antioksiduesit e acidit të rozmarinës në masë të madhe mund të parandalojnë dhe katalizojnë në shfaqjen e sëmundjeve të Alzheimerit. Dhe sipas ekspertëve, ajo mund të lehtësojë edhe probleme të tilla. Rozmarina është një bimë që përdoret në kuzhinë. Me kalimin e viteve është vërtetuar se rozmarina mund të përdoret si një ilaç të pijak për shumë probleme shëndetësore. Një nga vetit unike shëruese të saj është edhe mbrojtja nga ankthi dhe kjo është një arsye përse gjatë kove të lashta është vendosur në një tëk. Studimet ka në vërtetuar se rozmarina, është e pasur më acide naturale që luftojnë radikale e lira që dëmtojnë në trurin. Egzistojnë në shumë në të cila të regojnë se rozmarina, ka shumë efekte shëruese si do mos në përmjësimin e kujtesis. Studimi përfunduar në Universitetin e Newcastle, ka prezentuar gjetjet dhe ka në thënë se aroma e vajrave esencial të rozmarinës me të vërtet ka ndikime në përmirësimin e kujtesës. Si pas doktor Mark Moss, i cili kishte e prezentuar gjetjet në konferencen British Psychology Society, kishte theksuar se rozmarina dhe ndikimi saj në kujtesë është krejtë real. Kjo jep mundësine që njerëzit të funksionojnë në më mirë për gjdo dit, kur është fjala për të ofruar edhe një përmirësim të ndjeshëm të kujtimeve të tyre dhe rritjen e performancës e trurit disa nga kompozimet të rozmarines në mënyrë të sukseshme absorbohen për mes lëkurës, prandaj ndaj kjo bimë sugjerojt të përdoret edhe për mes aromaterapis. Po kështu mendojt se dhe përdorimi shampos me bazë rozmarine nikon pozitivisht në ruajtje e kujtesës dhe në shëndetin e flokve. Përveç në rozmarina përmison kujtesën, ajo lehtëson primëmarjen, punën e veshkave dhe tretjen si dhe përmison ndjeshe metabolizmin të uajtë. Rozmarina ofron vlera mjaftë të mëdha në shëndetin e përgjithshëm, ndaj edhe ekspertët e rendisin ato si një zgjidhje mjaftë të vlefshme dhe të dobishme për ne. Kjo bim aromatike bën pjesë në familjen e mentes, rritet me shumicë edhe në vendin tonë dhe shpesh përdoret për t'i dhënë një shije unike gatimeve. Zakonisht ajo është e njohur edhe për vetitë e saj qetësuese, ndaj dhimbjeve të trupit dhe në përmirësimin e memorjes. Për këtë spektër të vlerave dhe përdorimeve të sajtë shumë ta, si që thamë edhe nga gatimi dirit e vajrat esencial, ekspertët, si pas brajtësajrën, disin disa nga vlerat më të mira të kësajbime, që mund të përdorin për njësër përvitimesh në organizëm. Ajo ndihmonë edhe në shëndetin e mushkërive. Mushkërit janë në vazhdimisht në punë duke thithër oksigen dhe duke nëzirë jashtë dioksidin e karbonit. Ato janë organi kryesor që qonë oksigeni në gjak dhe një ndërmë të rëndësishme të organizmit. Nëse përjetoni problemet të mushkërive, do të thotë më pak oksigen për trupi. Tuk e shkaktuar një mori probleme shtë tjera shëndecore, madje edhe një rezik të madhë për shëndetin të uaj dhe përjetën të uaj në përgjithsi. Si pas mjekve, kras trajtimeve në spitale, egzistojnë edhe disa mënyra për të stimuluar funksionin e oksigenin në trup një ndërto është edhe bima e mrekulueshme e rozmarines, e cila është një burimi mirë i vitaminave. Përmban vitaminën A, vitaminën C, duke përfshirë edhe minerale si magnezi, kalqimi dhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemi të imun duke nëzirë jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm për persona me problemet të mushkërive, rozmarina mund tjetë një shpëtim edhe për nëzirë nga organizmi plurit dhe ndotjes. Kështu nëse doni të përmirësoni frëmëmarjen, Dhe shëndetin e muskrive të uaja, mjafton të shtoni konsumin e kësaj i bima aromatike. Munda pini si qaj të bëni masajnë në këraror me vajrë esenciale rozmarine, ose të konsumoni sa më shpesh në ushqime. Ofron shëndet të mirë për sy. Për personat që përjetoj nëmbjet të shikimit, ose atë që quet dhe gjenerimi makulari syrit, rozmarina mund të jetë një ndihme madhe. Kësë mund je prek zakonisht mosha në bitë pësë vjeta dhe do bëson shikimin gradualisht. Për të ullur, reziku në prekjes nga kjo sëmundje rekomandohet të konsumoni sa më shpesh këtë pjesë të bimës të veçan, duke që në pasur në antioksidantë dhe rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve të degenerimit të syrit. Për një tretje më të mirë, duke që në pasur me antioksidant dhe vitamina kjo bimë do të ndihmoj edhe në tretjen më të mirë të disa ushqimeve, kujdesu një tashtoni këtë rozmarinë nëse cilën nga ushqime tuaja për të përfituar edhe një shia dhe një shëndet të mirë një kohësisht. Gjithashtu, Rozmarina shërben për të forcuar një memorje më të mirë. Ndihma që kjo bime jep në memorje dhe në përqëndrimin e trurit, është e pachmueshme, janë përdojë që në lashtësisi një recet i për shëndetin e mirë të mendjes, dhe sot shumë studime vërtetoj në këtë. Ekspertë thonë se Rozmarina mund të përmirsoj memorjen dhe në 30% nëse konsumohet regullisht ajo është e mirë kundër depresionit. Rëzmarina ndihmonë edhe në sëmundir neurologike si që janë depresioni, angthi dhe skleroza e shumë fisht. Mjafton të konsumoni regullisht dhe të përdor një qajrë dhe të bër një masajë rrëth kokës me këtë vaj esencial. Dargon uvej e tepër nga trupi. Kjo bime mund tjetë gjithashtu një shpëtim për personat që ka në tendencë të mbledhin uvej e tepër brenda në trup. Njësit e fryrjes dhe rëndesa ju largohet lektës ishme rozmarin, pasi do të nëzirë të gjitha toksinat nga trupi juaj. Sigura unë i ta konsumo sa më shumë qaj në rozmarinës gjatë për diqëmëri sësuaj. Në gjitho rast, kujtojme se, kjo informacion, gjithashtu është një ndihme mirë, por nuk do të zvendësoj këshillat dhe trajtimet e mjeku që keni marë në këto raste. Gjithashtu vlerat të pachmojës me ofron edhe qaj i rozmarinës Historia e qaj të rozmarinës është ka që lashtë sa vetë bima. Kjo barishtë është të përdurë që në lash edhe për vetit e saj shëmbullore. Rozmarina konsiderohet si një recit ideale kundër mostretjes, dhimbjeve muskulare, problemeve të gjimtyrve, rënjës e flokut dhe një kujtesë më të mirë. Aci disa li që gjenët të qaj konsiderohet si para ardhës janë spirinës. Kjo është për arsive se qaj rozmarinës është shumë i sukses në parandalimin dhe problemet të tjera të artritit dhe reumatizmës, që të mbrajtë saj. Qaj e rozmarinës të shti pasur me substanca që luftojnë në mikrobiot dhe bakterjet. Të përbërës e bëjnë qaj një dalë kundër disa problemeve të lëkurës, kur kombinohen me limonin. Që qaj e përfitime për organizmi dhe këthejë në një recetë vërtet të mirë, sidomos në sistemin në tretjes. Ekspertë të shpjegojnë nëse, Për bëftimi i qajit me limon dhe rozmarin mund tjetë gjithashtu një pasruet shumë i mirë për shëndetin e mëlqis. Këtë punë e më së miri në bashkëpunim me rozmarinën e cila ndikmonë në pastrimin e organizmet. Kjo qaj rekomantuet kundër njësër probleme shëndetsore. A i ndikmonë edhe në përmirësimin e tretjes, pastronë organizmin nga toksinat edhe jebë gjithashtu trurit energjin nevojshme dhe përmirëson shëndetin e flokve. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëdhim që të plotësojnë të mos të zvëgulloj në shëndetin të uaj, ose të zvëndësoj në këshilat e miku të uaj, ose të ndryshojnë ato. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakin dërveprimet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta të gjonit këtë video, dhe juftoja ti bonit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e